Aktoria me origjinë shqiptare Eliza Dushku ka fituar 9.5 milion dollar për ngacmimeve seksuale në punë. Ajo akuzoi për abuzim seksual Michael Weterlin, sepse pasi u bashkua kastit të një drame televizive, në fund të sezonit të parë mori një seri komentesh të padëshiruara nga ylli i serialit. Dushku vendosi të denoncojë televizionin CBS. Si pasaj protagonisti serialit duhet që të kishte pasur më shumë vlerësim përsa i përket aspektit të tij fizik. Si pas sondajit brendshëm në televizion, aktoria është prehur se Michael Weterlis apo e ka parë Dushkun të mbërri në setin e ditës së parë të punës, i ka thënë se ja këmbën duke ardhur. Për më tepër Dushku la të kuptojë se donte ta përfshinte atë në një treshe me një antar të prodhimit. Në këtë pikë ylli ndjeje fyer dhe lodhur, prandaj vendosi që të rrëfente gjithçka. Por kur foli për Michael Weterlin, aktoria zbuloi se televizioni donte ta largonte nga seriali. U mbajt një bisedë për fajsin 9.5 milion dollar, që do të ishin ekuivalente me atë që do të kishte fituar për 4 sezonet në televizion. Paga u konfirmua nga vetë rrjeti televiziv. Fajet e Michael Weterlit nuk kanë shërbyer për asgjë, edhe pse në to ai shprehte keqardhjen e tij, duke thënë se në retrospektivun e kuptoj më mirë se ajo që kam bërë nuk ishte as zbavitse dhe as e përshtatshme. Më vjen keq për dhimbjen e shkaktuar ndaj Elizës.